Policia bashkiake dhe ndërmarrja e shërbimeve komunale Durrës ka nisur këtë të martë aksionin për lirimin e hapësirave publike. Aksioni është rrirë në lagje numër 16, ku ka nisur me një herë heqja koshave, të perimeve apo frutave që zinin trotuaret. Hapësirat publike janë të gjithë qytetarëve, të cilët me të drejtë kërkojnë të shfrytëzojnë ato. Nëpër rrugët e qytetit bregdetar, për rrugët, trotuaret i gjën të zona nga bizneset apo njerëz, të cilët pa të drejtë vendosin çdo element që shërben vetëm atyre. Lirimi i hapësirave publike i jep më shumë frymëri qytetit, duke çuar në mbarvajtjen e rutinës të gjithë secilit prej nesh për të kaluar në vendet e caktuara. Zbatimi i aksionit të sotëm është tregues i qartë i minimizimit të një prej problemeve që ka Durrësi.